se rapi nuk është problem për sa kohë ka një mesazh. Por kur këngët bëhen thjesht për fam, gjitha këto situata krijohen thjesht për fam, modeli që krijojnë shoqëri është shumë i gabuar. Tani unë mendoj që problematika këtu vjen nga pasqyrimi i medias që është i vazhdueshëm. Nëse këta njerëz me Beratin pa Beratin nuk, do ta gjejnë vendin. Le ta gjejnë vendin, po jo në çdo portal. Ju të bombardoheni ne vetëm me këto lajme. Ka një problem. Këto janë modele. Këto janë modele. Nuk i nevojitet fare. Që influenca letiket. Ata që nuk e ndjekin nuk e shohin atë. Se duhet ta shohin ata që janë në përfaqe serioze. Absolutisht. Pse duhet ta ndjekin ata që nuk janë? Po thoni përgjegjësia është e medias. Jo, unë mendoj që ka një vetëm një tozhë këtu. Është krahasimi i të njëjtit nivel në botë. Nuk merr të njëjtën vëmendje mediatike që merr këtu. Tjetër gjë që ata kanë. Po nuk e marrin absolutisht, sepse ne nuk promovojmë. Po pra këtë Shqipëri janë bërë përshëndetje. Ka media tradicionale, ka dhe media. Po, edhe kjo është vërtet që ku janë ngatruar gjithë. Po, nuk flitet as për ngjarje sportive, nuk flitet as për gjëra që promovojnë. Kam kundërshtim shumë pak. Po flitet po ska audiencë, volumin e ngjarjes sportive. Radio bë horr me bushatin për Milo Ta ushqesh audiencën, nuk mund të presësh ti, okay, ka ndjekës, po kush po i ushqen këta njerëz? Në këtë frikën për audiencë, në këtë frikë për ato numra që në çdo lloj media që punon, në çdo lloj programi televiziv që bën, në çdo lloj emisioni, frika e parë çdo kujt që merret me këtë lloj është audienca. Dhe detyrimisht është kjo ajo që po thosh që po flitej, domethënë nuk është puna vetëm e medias, që sepse media në fund të fundit është rreth vicios. Media thot, unë e bëj sepse e lexojnë njerëzit. Problemi më i madh është problemi më i madh është që nuk bëhet kjo lloj diference, që këta lloj personazhesh nuk duhet futen në çdo lloj programi televiziv, në çdo lloj festivali, në çdo lloj. Jo, po trajton çështjen. Nuk ka nevojë për festivale, këtë po them. Si nuk kanë fare më nevojë për festivale. Po mi pra janë promovuar dhe në festivale, janë promovuar dhe në programe. Ti ke pasur një personazh që për punën e Ledrit, të mendoj e mbaj mend ata. Ledri nuk ka nevojë të vi fare të vojë. Po nuk ka. A ti që po e ndjek ky brezi që është rritur me të?